Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se erdhët në magazinin informative Info Plus. Do të jemi bashkë me lajmet e fundit nga vendi e bota, si dhe me mysafir të ftuar, ku sot do të flasim për protestën dhe aksionet e PSD-s dhe gjithashtu do të flasim edhe për ngritjen e çmimit të energjisë elektrike. Mirë po fillimisht, ndjekim lajmet e më pas bisedat në studio. Me arritjen e marveshjes për planin evropian në Ohër, peshja mos njohse e BE-s do të bëj lëvizje drejt njohjes së shtetit të Kosovës, kështu tha sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken. Gjatë adresimit në një seancë dëgjimore para senatit, sekretari Blinken theksoj se njohja e Kosovës nga Serbia është një çështje tjetër. Kjo marveshje përsëri është diçka që në fakt na vë në rrugë drejt njohjes nga këto vende. Tani për Serbin, kjo mund të jetë një çështje tjetër për ca kohë, por nëse ata arrinë në një marrëdhënie të normalizuar, mendoj se kjo do të kishte efekt shumë pozitiv, dhe mendoj se në fund do të arrijmë atje. Por për 5 vendet që ende hezitojnë të njohin Kosovën, fakti që të dyja vendet tani kanë arritur këtë marrëveshje dhe duke supozuar se do ta zbatojnë atë, mendoj se do t'i shtyjë këto vende drejt njohjes. That will, I think, move them to, toward recognition. Kryeministri Albin Kurti tha se Serbia ka pranuar njohjen de facto të Kosovës duke raportuar para deputetve për takimin e Ohrit, Kurti e cilsoi marrëveshjen historike për Kosovën. Në anën tjetër, opozita adresoi kritika të ashpra në drejtim të kryeministrit duke thënë se ka bërë marrëveshje të dëmshme për vendin. Procesi i ri ka sjell një marrëveshje të re dhe jam plotësisht i bindur se sjell një hapje të re drejt rezultatit përfundimtar. Marrëveshja bazë për rrugën e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë përmban vetëm 11 nene dhe një preambul dhe aneksi shton 12 pika të tjera. Ja vlente mundimi pasi arritëm diçka të rëndësishme dhe të pakthyeshme. Marveshja bazë konfirmon se marrëdhëniet ndërkombëtare të Kosovës zhvillohen në bazë të kartës së kombëve të bashkuara dhe të gjitha të drejtave themelore që karakterizojnë një shtet të konsoliduar ndërkombëtarisht dhe sovran e me integritet territorial. Serbia ka pranuar të trajtoj Kosovën si antare të barabart të bashkësisë ndërkombëtare. Me marrëveshjen, Serbia është zotuar gjithashtu që të mos kërcënoj me përdorimin e forcës dhe të jap fund mos marrëveshjeve me mjete paqësore. Ajo e ka pranuar këtë, megjithse unë ende nuk do t'i besoja plotësisht Serbisë për këtë. Sot jemi dëshmitar të degradimit esencial të këtij procesi të dialogut. Dhe pyetja e parë që duhet më bëj kryeministit që e kemi sot prezant është me vetë kryeministër çka ka, çka s'ka. A ka za etnic, a ka asociacion. Sepse me një fjali mbrëm, kryeministri i Kosovës e ka përmbys këtë jetën e ti politike, por unë s'paku e urej për sinceritetin e ti, sepse po, ka asociacion. Ashtu si që ta këmë mbrëm. Ka asociacion edhe ka pas asociacion. Sa herë këtu ka thonë që s'ka asociacion. Por loja me fjalë e ka afatin e skadimit. Fjalët skadojnë atëherë kur duhet me fillu me ndërmarrë veprime. Dhe kryeministri veprimet i ka marrë mbi vete e për ironi të fatit të Kosovës, fatkeqësisht, se ti nuk është shumë e rëndësi në villën e Josip Broz Titos. Të kasapit shqiptarve i ka pranu krejt ato që ka premtu që s'kam i pranu kur. Të gjasht kushtet e kryeministrit Kurti, rreth formimit të asociacionit, të bëra publike për rreth parë në seancën e dy shkurtit, në vitit 2023, këtu në këtë sal, u shbën fillimisht në marveshën e 27 shkurtit, e më pas dhe përfundimisht në aneks marveshën e Ohrit. Ato nuk ishin as pjesë tekstuale, e aneks marveshës, e as pjesë deklarative e kryeministrit Kosovës. Asociacioni është pjesë e marrëveshjes finale dhe zbatohet pas njohjes reciproke, ishte njëri ndër kushtet e Kurtit këtë kuvend. Dhe nuk kanë kaluar as 2 muaj, dhe aneks marrëveshja pranuar në formë deklarative më 18 mars në Ohër, parashet qartë obligimin e palëve për të nisur me njëherë diskutimet e themelimit të aranjimeve speciale për vetë menajimin e komunitetit sën Kosovë,
si pas marveshjeve paraprake, në një marveshje pa njohje në të. Ne e dim që në këtë dokument nuk është njohja reciproke. Mirë po synimi për fundimtari vendit tonë duhet jetë njohja reciproke. Kërkohet, radhë të parë kërkohet një qasje, një sjellje prej burshtetasi. E dyta, kërkohet pragmatizëm, energji dhe kapacitete. Kur flasim për aneksin, kur aleonsën për armin e Kosovës jënë tri elemente të rëndësishme që duhet trajtuar. Çka nënkupton fjala vetë menaxhim? Dhe ku përfundon fjala vetë menaxhim? Duhet jemi të sinqertë, nderuam deputet. Asociacioni është në marrëveshje. Asociacioni ka qenë në kushtetut, është në ligje. Dhe është mirë kryeministri me kon, kur flasim seriozisht, më dalë ma seriozisht me folë. Pra te ky vetë menaxhimi, rregulli kushtetues, sistemi një shkallësh qeverisës, duhet të jetë pika bazamenti i cimentum në qëndrimin e Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka pranuar një telefonat nga Derek Chollet, këshilltar special i sekretarit amerikan Antony Blinken. Siç ka shkruar Kurti në Twitter, Chollet e ka uruar atë për marrëveshjen e arritur në Ohër. E në Bruxelles sot dhe nesër zhvillohet samiti i liderëve të Bashkimit Evropian ku pritet të raportojë për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell. Në një adresim para mediave Borrell tha se çdo përpjekje për ta vënë në dyshim marrëveshjen është e kotë pasi ajo është e dakorduar. Ai shtoi se BE-ja do të ndjek nga afër se kush po e zbaton dhe kush jo marrëveshjen, ndërsa këshillon palët që mos ta drejtojnë gishtin tek askush, por ta bëjmë punën e tyre. And let me say that any attempt to question the agreement is futile. Çdo përpjekje për të vënë në dyshim marrëveshjen është e kotë. Marrëveshja u dakordua. Ajo duhet të zbatohet dhe nuk ka vend për zgjedhje. Është një etër dhe e tillë duhet të zbatohet në mënyrë holistike. Dërsa ne do të ndjekim nga afër se kush po e zbaton dhe kush nuk po e zbaton, dhe unë do t'i këshilloj ata që të mos drejtojnë gishtin tek askush, por ta bëjnë punën e tyre. Partia Social-Demokrate ka zhvilluar aksion tek obori i kuvendit në veturën e kryeparlamentarit Konjufca, ata kanë shkruar edhe asi, edhe kse. Ky aksion vjen pasi kryeparlamentari Konjufca pati deklaruar se nuk është pro asociacionit, qoftë me kompetenca ekzekutive apo jo. Ky është aksioni i radhës i PSD-s i zhvilluar ditëve të fundit në shenjë të kundërshtimit të marrëveshjes së Ohrit. E pikrisht për të biseduar më shumë rreth aksioneve të ditëve të fundit që partia opozitare PSD po i ndërmerr dhe gjithashtu në lidhje me ftesën që ka bërë që më datën 25 të këtij viti dhe të këtij muaji qytetarët të marrin pjesë në protestën e thirrur nga PSD-ja, të ftuar kemi antarin e kryesisë së PSD-s zotin Azren Shala. Zoti Shala, mirë se erdhe në studiot e RTK-s. Faleminderit për ftesën. Atëherë, jeni ditëve të fundit duke zhvilluar aksione të ndryshme, duke kundërshtuar marrëveshjen e Ohrit. Po, si që dhe tashmë është bërë publik lajmi, ka një javë ose 5 ditë, ku PSD ka shpallë të hapur pra protestën kundër kësaj marrëveshje. Brenda kësaj jave ne kemi pasur një varkë aksionesh në funksion të kundërshtimit të kësaj marrëveshje. Pra ideja dhe përpjekja jonë është me ftuar sa më shumë qytetarë, me sensibilizuar gjithë opinionin publik, mediatik, që të shtunën me ne u bashkuar neve në protest, mënyrë që t'i themi jo kësaj marrëveshje, sepse për ne kjo marrëveshje ne nënkupton prishje ose ndarjet Kosovës në baza etnike, e që për ne kjo është e papranueshme, me që një model tillë, tashmë e kemi të aplikuar në Ballkan, qysh e kemi vendin në kuan Bosna, dhe një model i tillë, një bosnizim i Kosovës, për ne është i papranueshëm. Prandaj, sa më shumë qytetarë që ne bashkohen shesh, sa më shumë figura publike e publike që dalin atë ditë, mundësit neve në arriton, jo neve si PSD për Kosovës, në që tashmang
një marrëveshje të keqe, edhe pse tashmë u bë shumë e zorshme, me që kryeministri Kurti e ka prunë në fazat e fundit, ose mos më thon gati për opinion, për një pjesë opinionit publik, është e pak të yshme. Megjithatë, ne do të provojmë edhe mos më dorëzohet deri në fund. Mendoni që me këto protesta dhe këto aksione do ta ndaloni këtë marrëveshje, e cila tashmë është zyrtarizuar në Ohër dhe ka një dakordim në mes të palëve? Ne si Parti Socialdemokrate politikën e shohim si angazhim për të pamundurën. Nuk nisna prej gjendjes reale, kështu që prej këndvështrimit ton, prej botëkuptimit ton ideologjik, edhe duke i njohur rrethanat politike, si funksionojnë edhe këto marrëveshje ndërkombëtare, këto raporte ndërkombëtare, por ne nuk është e pamundur. Por ne duhet vullnet, duhet qëndrim, pak sakrificë e përgjithshme popullore, sepse në fund ja vlen, që thonë popull bara qiran. Në që për ne po, ne mendojmë që mundet më kthye, mundet me marrë një kaje pozitive dialogu në Bruxelles mes Serbisë dhe Kosovës, po për këto na duhet ndihma sidomos e qytetarëve, edhe thash për përsërisë, e kret figurave publike që mundon edhe kanë pak ndjeshmëri edhe i shqetëson fati i jashtëm i Kosovës. Po insistoni që me protesta mundet të ndryshohet diçka, por nga e kaluara është parë, sepse kemi këtu edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Bashkësinë Evropiane, që po insiston që kjo marrëveshje të filloj se zbatuari me njëherë. Dhe si duket, zoti Zhala, në bazë të këtyre deklaratave, nuk është do të ketë këthim prapa. Janë faktorët e njën ndërkomtar, janë po SBA-ja, po kjo Europë, ose kjo Bruxelles, si përfaqësuesi i atij bashkimit Europian, që edhe në vitin 2013, edhe në vitin 2015, sidomos ky viti dytë, kanë qenë kategorike që asociacioni atko me u zbatue, por neve kujtojmë, atko kur ka qenë vetëvendosja për nime parimore, e kur kemi qenë nën vetëvendosje, me protestat gjithpopullore, ku sheshi i Prishtinës ka qenë imbushur me njerëz, ka pas një të reqe mrapa, ka pas një ngrirje të procesit për gati 8 vite, ku që ne besojmë që edhe Amerikanë vetë, me që besojnë demokraci, edhe Evropa vetë, që fundament të zhvillimit të organizimit vetë e ka demokracinë, ata e kuptojnë kur në një vend, mënyrë populore, mënyrë masive, një formulë ose një zgjidhje politike, për themi kështu kushtimisht, është e refuzueshme. Pra unë nuk besoj që Evropa dhe SBA-t e shkelin kaq mënyrë brutale mbi parimin e demokracisë. Çka është kanë shitur neve këtu, është propaganda e qeverisë që po mendojnë ose po mundohemi na thonë që kjo tashmë është e pakthyeshme. E pakthyeshme është domi që ka bërë qeveria. Na po e kuptojmë se këtu prapë po na shitet sikur kryeministri Kurti po thotë na kemi shantazh nga Bashkimi Evropian edhe nga SBA-t merr ose lere. Këtu shantazhi nuk është ndaj Kosovës. Shantazhi i vetëm është ndaj kryeministrit Kurti, sepse ai po e don pushtetin. Pra kryeministri Kurti nuk është në gjendje sot me lën pushtetin, edhe më thon hajde të paktën shkojmë në zgjedhje, edhe ta fitoj legitimitetin e kësaj pune nëse më e populli. Ai nuk ka garuar në zgjedhje. E ka legitimitetin, sepse është 51% që kanë votuar që vërtet Kurti ta drejtoi qeverinë. Qeveria e Kosovës e ka legitimitetin me bon me qeverisë por gjithçka tjetër, po jo për më bon asociacionin. Sepse kur ka në pushtet... Po është vetë në agjem, zoti Shala. Pushata elektorale është ofertë. Me që ta shpjegoj pak, për shikusit. Si e tilë, vetëvendosja me krahas partive tjera, ka dalë me një ofertë, qytetarët e këtij vendi i kanë besu e vetëvendosjas. Por në atë ofertë, në menyn e asaj oferte, po themi kushtimisht, kërkund nuk ka figuruar premtimi ose zotimi i këtij kryeministri që unë nëse vim në pushtet do ta themeloj asociacionin. Në atë menyn ka figuruar e kundërta. Pra ndaj kjo nuk ka legitimitet. Do të më kësin popull, me thonë, me kërku prej popullit, që më votone e njerë, ta themeloj asociacionin. Atër kishë pas legitimitet. Për ma tepër që në pushat elektorale, e ka thonë që unë e bëjtë kundër, thonë, kur të vijun në pushtet, ka thonë, kemi me këthyje dialogun nga e pozitive. Që kemi pa për 2 vjetë, kemi pa veç degenerim dialogut. 2013, 2015, jënë marveshje që i kanë bo qeverit e kalume, rrjedhimish Kurti i ka të shëgue. Por, Kurti me këtë procesin e vetë dialogus, ku ka hinë në kornizat dialogut njëta, e ka bo dhe ma kece para arsit. Tash nuk kemi veç asociacion, ma kemi asociacion plus, sepse me marveshjet para prake, kemi pas vetëm autonomi, vetëm bashkësit komunave serbe, gjithë teritorin ku jonë. Tash kemi autonomi ekstra për verijun, a i neni i shtatë i famë shumë i planit Franko-Gjerman, dhe pastaj komunat tjera serbe me shumicë, që jënë brenda Kosovës, në brendësit saj, kanë më lidhë me asociacion edhe direkt me verijun. Kjo është skandalose. Vetëm që Zoti Kurti vazhdimisht ka thonë që nuk do të lejohet krijimi i asociacionit monoetnik.
Kjo është prap një frazë boshe e Zotit Kurti, përpjekja ti që e këtyne mujve të punit ka qenë me kamufluve marveshjen, deri në atë pik e kamufloj e pështolli sa nuk shtynët ma, djenë në televizionin e ju, e tha tekstualisht, ka asociacion. Zotit Kurti ka thonë gjithë shka, po atë kanë qenë lejtë fjalëve. Qëpse, me më thonë Kosovë nuk ka asociacion më në etnik, këto e di gjithë kush që marvesh pak në organizimin juridik Kosovës. Sepse, Mune etnik nuk kam mukon bashkësia komunave serbe. Se në ato komuna shumit serbe, mund me jetuaj në shqiptar, bëshnjak, e më thash. Por përfaqësimi e aty një komuna më kam qenë mune etnik. Sepse kuvendi i arshëm i Zajednicës kam qenë me shumit serbe, me dominant serbe. Një, dy, tre delegat shqiptar, bëshnjak, rom, që mund me qëllu në atë kuvend të arshëm, nuk kam e pas fuqi ekzekutive. Ata kam qenë veç numra për me rujt fasadën e multietnicitetit. Pra, mune etnik është përfaqësimi, jo përberja. Po vazhdimisht bashkësia ndërkombëtare ka thënë edhe shtetet e bashkuara të Amerikës, kanë thënë që, sepse ju në hyrje të bisedës e përmendët Bosnjë e Hercegovinën, ata vazhdimisht na kanë dhënë një lloj garancie që nuk do të ndodhë edhe një Bosnjë në Kosovë. Po, qëre tash, une ndërkombëtarët historikisht, sa herë kanë dhënë garanci, në fund e kanë huqë. Jo pse i kanë pas motivot e këqija ose qëllimot e këqija, por sepse ecja para nuk planifikohet ta çlehet. Janë të njëjtin ndërkombëtar që i kanë thonë edhe Bosnos, kemi mja u boqet marveshje, ju leverdis, sot të njëjtit që e kanë promovuë dikur Dejtonin, pastaj e kritikojnë edhe si më thonë, vetë shpallën fajtor për ato që e kanë bënë Dejton. Kështu që na nuk është siguri. Ata mundin me na thonë sot, mundin me i pas shumë qarta e të pasra motivot, nuk janë anti-shqiptar, anti-Kosovë, por kjo që po na thonë këta, nuk përbën kur për garanci. Na më fokusu të analiza, ku na qërë kjo ndarje. Ndarje e Kosovës, në baza etnike, me këtë bashkësinë e komunave serbe, ata kanë me pas kompetenca në siguri, në polici, në kultur, në arsim. Po e marrë veç një shemë mullësjesht, në arsim, edhe pse e kanë tash, po me këtë marrë veç e kamu legitimua, e kamu theksu ma shumë. Një fmi në Raçanic, kam e mësue që Adem Jashari kom terrorist. Ndërkos Lobodani ka bonja tri gabimet vogla. Na, shqiptare, këtu e mëse në kundër tonë, takohën rasisht të Albi Malat e në Veternik, kam e pas konflikt. Pra, që ke marveshje e hedhë farën e një konfliktit arshëm. Mos lasin për domët tira që kam i shaktu Kosovët. Pra, një vend, Kosova, që është me konstitut e sankcionume, është multietnike. Ndarja e Kosovës në baza etnike, kriimi i këtyne barikadave etnike, është faj i Kurtit, sepse aksionet e Kurtit në veri, njërë amatoreske, e kam përshpektu asociacionin. Pra, ndaj një themi, po, këto marveshjet Kurti ka të shëguë si të këqia, veç arsyja pse jenë përshpejtuë me në uboneve si kusht një zbatuë, është amatarizmi këti kryeministrit që ka bon atje akrobacionin veri, e sot që ku jemi. Mirë, ju thani që është përshpejtuar, mirë, po si sot, si nesër, në bazë të marveshjeve të arritura në Bruxelles nuk është paqare, është e domosdoshme që të zbatohen të gjitha këto marveshje. E vërtet, tashmo në qëtë format, në qëtë nivel ku jemi tash, në qëtë stat zhvillimit është e pashmangshme, por ne, para dy viteve, kur ka arë kryeministri Kurti në pushtet, ne si Parti Social-Demokrati i kemi kërkue kryeministër platformën edhe mundohë me ndryshue kolonizat e dialogut. Shko me propozim. Ska pas asti propozim atje. Ka shkue në dialog me duar në gjepa, me një arogancë të papërfilshme, e ka përjetue kryeministri jonë, si kur dialogu me Serbinë në Bruxelles, është një forum ku ju folë do aktivistave në Malishev, Suarek e Mbrizen. Borelli e Lajqaku nuk t'i ngojnë poezit e Kurtit. Aty përshkove pa pregadit, ata veç të shtinë në shinët e njeta kërën kom para arsit. Pra ky me amatorizmin e vetë e ka ta shëguë gjendën e keqe. Ne kemi thonë, dush më bogatje për kompromisin. Edhe nasi përse dhe po t'ishin për shtetë, do të ishin po një kompromis. Veç me atë kompromis, ne kërkojmë bund një jojën zyrtare. Mirë, veç po të thuet, vazhdimisht që me këtë marveshje Kosova, de facto është njoftër Kosova. Jo, prapë jemi gabim. Prapë po bina në kursin e qeverisë. Një joja në shtetë, në shtetëve, është valide edhe është e vetëmeve që ajo që është zyrtare. Kur shkembejo në ambasadort, shkembejo notat verbalet një jojës. Kjo de facto, prapë nuk përbën kurfar garancije. Serbia të ka kushtetut ty. Kushtetutën e Serbisë të i figuron pjesë e saj. Në që neve, në këtonë rrëmë negociatorët, që nuk është përfatkeq asë përfundimtare, nuk kemi arrit asë të pikë me bo. Me pas një njëjë zyrtare, shumë a e sigur to, të ishin konë parentifë një njëjë zyrtare, i këshin e kretë bre, por qëtetët insistojnë të kjo, se për ndryshet në nëshon raporti shetërorë, apo, në që jemi të folë, por një kamuflash, por mirë e mira kësaj puna është përfatkeq Kosovës, kriministit dje nuk u përmbajtë mu. Sepse aj ka besuë për një me, që shqiptarët ju në budalë dhe se kuptajnë, po kure pa që presoni publik u rritë,
ky popull merr vesh, edhe ka vedije, sa me kuptuar mashtrimin e kësaj qeverisje, atëherë u dorëzua tha ka asociacion. Tash jemi gati për protesta, mos i pas ka asociacion. Na kemi ditë që 2 vjet, por do të më ditë qytetarët, ata që i besojnë vërtet Kurtit, me papi gojëstime nia, të shtunën, jemi në shesh, edhe i ftoj që tu për shëzoj rastin si çdo studio tjetër, me dal masovikisht, mi thoni jo këtij mashtrimi, por shumë arsye do me protestuar. Po kthehemi prapë te protesta, prapë te aksionet e PSD-s. Me këto aksione, me këto protesta, mendoni që ju do ta ndaloni këtë marrëveshje, do ta ndaloni krijimin e asociacionit? Sigurisht, sa më madhe protesta, sa më popullore protesta, marrëveshja do të ndalohet. Edhe unë jemi bindur që faktori ndërkombëtar në këtë pikë reflekton. Kërkush as në vendet e Evropës që ka investuar në Kosovë nuk i leverdis ni prishje, ni tensionim i qetësisë publike në Kosovë. E nëse qytetarët ka përjetojnë që asociacioni ose ajo emërtimi Kurtit Zajednica është e keqe për Kosovën, lëpunia pak tensionum, nuk po bëj thirrje këtu me bë dhun çtunën, as nuk po bëj thirrje me shfaqje vandalizma, veç tensioni edhe aksionet ndrejtim të qeverisje, gjithmonë pa e dëmtuar subjektin verbal, për mua janë domosdoshme. Ndërkombëtar kam në mbështetje sigurt. Po, zoti Shuala, i përmendej maherët ju i përmendet protestat e viteve të mëparshme, kur ju keni qenë antar televizijës vetëvendosje, pikrisht që keni protestuar kundër Zajednicës, dhe ju po thirrni vazhdimisht në atë që presioni qytetar ndaj bashkisë ndërkombëtare, bashkia ndërkombëtare mund të thotë në rregull, nuk po e krijojmë, nuk po e kërkojmë krijimin e asociacionit, sepse po vazhdojmë protestat. Mirë, po është parë edhe nga ajo kohë, është parë që nuk kanë kry pun as protestat, dhe sot jemi në 2023-ën që duhet të krijohet asociacioni. Faktikisht, nga 2015-a deri 2020-a, nuk o fol për këtë pjesë, deri 2021-ën, madje brenda këtij harku kohor, kemi pasur një ndryshim drastik të planit, që ka qenë tavolinë diskutimi nga ish presidenti Saçi, shkëmbimi i territoreve, që na i thonë ripërcaktimi kufijve, se kjo shkëmbim është tendencioze, tregon që ndërkombëtarët e ndjekin popullin. Nuk janë amerikanët antidemokratik. Antidemokratik është vetëm kriminalisti i Kosovës. Për fat keq, kjo që unë këtu nuk kam dilema. Evropianët nuk shkelin, as amerikanët nuk shkelin kaq mënyrë brutale mbi parimet e demokracisë. Ata e kanë pikrisht shqetësim demokracinë, edhe po insistojnë kështu. Veç e kanë gabim, sepse kryeministri jonë pëlqen për shumë, edhe po e ngushton demokracinë. Kështu që ata i besojnë kryeministrit më shumë se sa opozitarëve që flasin në kuvend. Por që ta është e rëndësishme me dalë jashtë kuvendit, me dalë në shesh, edhe mi ka lëdhu, okay, që ta deputet mu i më konë padishëm, mu më konë edhe interesgji të shiton për interesa ndryshme, që kjo qeveri më nukon e padishme, a mo që ki popull dhe sfedo, e këtu nuk shkelin ata. Pra neve, menojmë që mund mundruhe edhe kaja dialogut, veç na duon për krasë në shesh, me dalë sa ma shumë, kini me pa që kam ndërësuar. E i përmendet partit opozitarët të cilat janë të përfaqësuara në kuvend, ju nuk jeni të përfaqësuar në kuvendin e Kosovës, keni marrë mbështetje nga partit opozitarë të përfaqësuara në kuvendin e Kosovës, sa i përket kundërshtimit me protesta publike, të asociacionit. Publike, ofertat, ose si me thonë, ftesat tona kanë qenë publike për kundërshtarët, për partit opozitare, por dytë mëllajat, që për fatë keqën të mëllaja veç me numra, kanë qëllu më konë gjashtu, ne jenë përgjigjë negativisht, LDK-ja ka po publike me kretarin e saj Lumira Bigjiku, protestës tonë jo deri tash ka përgjigjë pozitivisht ftesës veç një parti, po ashtu jashtë parlamentare, Nisma Socialdemokrate, për cilën na e falenderojmë shumë, ma dje dhe kretari Mëlliqe sot e falenderoj publikisht, por unë menoj që në spesmarja e tyne si deputet, si të nominum, si përfaqësues të popullit, nuk e nalë popullit me ta në protest. Këta mundi me kalkulue. Unë të e njofë si logik e funksionimit LDK-n, ndonë në zemër vetë personalisht s'kom pritë me ta në protesta. Ata janë gjithmonë funksionen, janë konformista historikisht LDK-ja, është pozicionit tyne, nuk po do me komentuar këtu, por unë besoj, më spesmarja e tyne nuk ka me zbej ose nuk ka me zvoglu numër në qytetarve. Edhe o tu si LDK-s janë ndërgjeqëm, qka po e prit Kosovë me këtë marrëveshje, edhe votuesit e PDK-s janë shumë ndërgjeqëm, unë mendoj votuesit tyne ose elektoratit tyne kanë me dalë protestë. Këta na shle dalin, na shmës dalin, nuk o që i prishin punë shumë dikuj. Zoti Shuala, unë të falenderoj që ke qenë pjesë e magazinës Info Plus. Kënaqësi. Falenderit. Parlamenti Evropian votoi në lexim të dytë tekstin e vendimit për liberalizimin e vizave për Kosovën. Mëse pari, po votojmë. Final on the draft recommendation for second reading. Draft rekomandimet për legjim të dytë, qëndrimi i Këshillit të Bashkimit Evropian për liberalizimin e vizave për Kosovën. Heqjen e vizave për Kosovën.
Komiteti për Liritë Qytetare, Drejtësi dhe Çështjet e Brendshme në Parlamentin Evropian, LIBE, ka votuar në leximin e dytë tekstin e vendimit për liberalizimin e vizave për Kosovën. Në vendimin e votuar, rekomandohet që teksti të miratohet nga Parlamenti Evropian pa ndryshime në mënyrë që rregulloria të hyjë në fuqi sa më shpejt që është e mundur. Votimi në Komitetin LIBE tani hap rrugë për votimin e fundit në procedurë të vendimarrjes, atë në seancën plenare të Parlamentit Evropian. Parimisht është planifikuar që ky votim të mbahet më 18 prill. Ditë më vonë pas votimit në seancë plenare, do të organizohet ceremonia e nënshkrimit të vendimit në mes të tri institucioneve evropiane. Me publikimin në gazetë zyrtare pas ceremonisë nënshkrimit, vendimi për heqjen e regjimit të vizave hyn në fuqi. Sipas këtij vendimi, kosovarët do të gëzojnë lirinë e lëvizjes paralelisht me funksionalizimin e sistemit evropian ETIAS, e gjithsesi jo më vonë se më 1 janar të vitit 2024. Vazhdojmë me lajmet të tjera të ditës. Zyra Regulatorit për Energji pati paralajmëruar rritje për 14% të tarifave të energjisë elektrike. Kryetari i bordit të kësaj zyre, Ymer Feizullahu, tha se në mbledhjen e ardhshme do të vendosin në lidhje me rritjen deri në rreth 15% të tarifave. Ai shtoi se në kërkesën për rritjen e tarifave ka ndikuar edhe inflacioni. Feizullahu tha se për rritjen e çmimit të energjisë i kanë marrë parasysh edhe kompetencat nga institucionet. Zëroja zakonisht reflektimin edhe vitin e kalun, edhe këtë vit, e ka shpëndar e kostën e furnizimit me energji elektrike, e ka për politikim të shpëndoj në bazë të kostëve që konsumatorët të shkaktojnë sistem. Këtë vit, kostë e konsumatorëve që e shkaktojnë në sistem, është konsideru që është e një për të gjitha kategorit të konsumatorëve dhe rritja pritet të shpëndohat barabarësisht të gjitha kategorit të konsumatorëve në raport me kostën që e shkaktojnë ato në sistem. Pra, është rritje lineare për gjitha kategorit e konsumatorëve, ku aktualisht kemi rreth 9 kategorit konsumatorëve që janë në strukturën tarifore që është aprovuar nga ana zyrtarisë. Do të flasim tani në studio me Safet Gërxhaliu, në njohës i zhvillimeve të ekonomisë. Zoti Gërxhaliu, mirë se erdhe. Normalisht që do të fillojmë këtë bisedë me lajmin e ditës, i cili sot është pra ku zyra regulatorit pritet që shumë shpejt të vendosë për ngritjen e çmimit të energjisë elektrike. Ende nuk është vendosur se do të jetë 14 apo 15%, mirë po këtu dikun do të vendoset. Si e vlerësoni një vendim të tillë, a është dashur të merret një vendim i tillë në lidhje me rritjen e çmimit të energjisë elektrike? Ndërën parë duhet të ndaj një informacion të mirë me ju për hirë të qytetarës, se vërtet janë të bombarduar me informacione negative. Më mirë është që para se të vinë këtë studio të nderuar, i analizova çmimet dhe trendet e energjisë elektrike në Evropë dhe dua të them që trendet janë në trendin e rramjes, kështu që besoj do të jetë një ndër propozimet për ngritje e fundit në këtë vit. Mi po nga e tëra kjo duhet të mësojmë që vërtet të mos përsëritë nga bimet e të kaluarës. Dhe në këtë rritin besoj jemi duke e paguar një kostë të neglijenës me vitet tëra, jo vetëm në vitin 2022-2023. Definitivisht është shqetësuese kur je në ndërvend të pasura me thëngjill dhe të importosh energji elektrike. Dhe në këtë rritim po e paguim koston e politizimit energjetikës ndër vite dhe sot jemi para një sfide ku kemi një inflacion mjaftë lartë, ku kemi një varfëri ekstreme, ku kemi ngritje të pagave dhe kërkohet ngritja e çmimeve që do të jetë një goditje për qytetarët e Kosovës, por po e them besoj që është tentativa e fundit e ngritjes së çmimeve, sepse e vërtet më tutje do të jetë pa përballuar. U pak paralajmëruar një dimër goxha i vështirë sa i përket edhe furnizimit me energji elektrike, fatmirësisht patëm një dimër të butë, nuk patëm nevojë për konsum të tepër të energjisë elektrike. Bazuar në këtë, a ishtë dashur që ZRE-ja të merë një vendim të tillë për rritjen e çmimit të energjisë elektrike? Në repar duhet kuptohet që trendet janë vërtet pozitive, falë një dimnit të ngrotë dhe në këtë rritin vetë fakti që kemi 50% të mos shfrynëzimit të gazit në Evropë, është indikatori parë, vetë fakti që kemi ngrirë të çmimit në import të naftës nga Rusia apo vendit tjera është e dyta, dhe treta definitivisht do thotë ka rami të konsumit të energjisë elektrike. Mirpo si duket, kontratat janë me ta shuquaturit kompani futuristike, të cilat mirë me parapagim të energjisë elektrike në periudha kore,
por besoj që korrigje parasysh, ose për them ndryshe, këtë situatë duhet analizojmë jo vetëm në aspektin ekonomik dhe social, por në aspektin emocional, e them këtë bazuar në faktin që deri në Kosovë pritet të ngrihet çmimi i energjisë elektrike për 15% paguhet në veri energjia elektrike pa asnjë obligim. Dhe kur ki parasysh që janë shpenzuar më tepër se 310 milion euro në pagesë të energjisë elektrike në veri, besoj është indignata më e madhe që po godit qytetarin e Kosovës. Në këtë drejtim besoj nëse është kontestuar ndërtimi kapacitetet treja prodhuese, qoftë në 600 megawatt, qoftë në 900 megawatt, se janë shumë të shtreta, po është jeni që edhe me 300 milion euro plus 310 milion të paguara për sërbet në veri, kishme ndërtu një termoelektran bukur e mirë që kishme qenë në funksion të përmbushjes së nevojave, në funksion të eksportit, po edhe të përmirësimit të imazhit të Kosovës. Prandaj besoni që po e paguim definitivisht një çmim nga e kaluara, të cilin çmim nuk e meriton ta paguajnë qytetarët e Kosovës sot në vitin 2023 në këto parametra ekonomik që e kanë kaplu Kosovën dhe rajonin. Po, dhe Zoti Gëxhaliu, në derisa në muajin shkurt të këtij viti inflacioni ishte 10.5% sipas statistikave të ASK-s, sa do të ndikojë në rritjen e çmimeve të tjera kjo rritje e energjisë elektrike, sepse ne jemi mësuar vazhdimisht që sapo të ketë një ngritje të çmimit të rrymës, do të ngriten edhe çmimet në artikujt bazë. O, keni bërë një pyetje mjaft interesante dhe aktuale. Është vërtet që kjo kosto dhe ky paralajmërim i ngritjes çmimeve po shfrytëzohet edhe nga spekulant, po për fatikisht nga prodhuesit vendor, ende pa ngrit çmime apo pa miratuar në qeveri apo në parlament, çmimet po fillojnë të ngriten dhe sot definitivisht po e shihni çfarë duke ndodhur në tregun spekulativ në Kosovë. Prandaj besoj që është koha kur duhet të ketë mekanizma monitorues të çmimeve, jo vetëm të energjisë elektrike, po edhe të prodhimeve esenciale, sepse vërtet është paradokse që qytetari i Kosovës në këtë inflacion me këto të hyra, të cilat vërtet ballafaqohen me çmime evropiane dhe pak më të larta dhe me të hyra afrikane, vetëm e rëndon situatën aktuale. Prandaj këtë drejtim besoj duhet të ketë më tepër dialog dhe partneritet, duhet të ketë rritje të inspektoriatit, duhet të ketë monitorim dhe jo gjithmonë fati i furnizimit të qytetarëve të Kosovës të jetë në mshirën e tregtarëve, kur dihet që primare për tregtarë është fitimi dhe jo aspekti social në veçantë në këtë muaj të shajit të Ramazanit. Po, por dje patëm mbledhja e qeverisë është mbajtur dhe u ndan prap mjetës sa i përket subvencionimit në anvisri për energjinë elektrike. Ndoshta Zoti Gëxhaliu do të po mundohet qeveria që ta zbut pak këtë ngritje që pritet të ndodhë dhe mos ndikoj asë shumë tek gjepi i qytetarët? Është masë misardhur çdo ndihmë për qytetarët, sepse vërtet ata meritojnë, është një situatë mjaft shqetësuese edhe ekonomike dhe sociale, prandaj duhet të mbështetet qeveria me këto hapa, mirë po duhet të kuptohet që mesazhi duhet të jetë i qartë, nuk jetohet me ndihma sociale, nuk e meriton Kosova të shëndrohet në një shtet social, sepse shëndrimi i Kosovës eventualisht në një shtet social do të jetë grushti më i madh që duhet të jepet procesin të ardhmen. Duhet të ndërpritet avazi i ndërtimit të stabilitetit makrofiskal vetëm në konsum, po e përsëris, duhet të ndërpritet avazi institucional që të ngritet stabiliteti makrofiskal vetëm në do thot konsum, dhe është koha kur duhet të reagojë qytetari. Ju mund të më bani pyetjen si mund të reagojë qytetari. Kemi kërkuese ekspert që do të kemi dy forma të ndihmës qytetarëve, do të jetë ngrirja e akcizës në produkte strategjike, do të jetë ulja e tatimit në vlerën e shtuar për produkte bazike, mirë po e tëra kjo nuk po ndodh. Prandaj besoj që duhet të kemi kampanja vendisuese tek qytetarët që të mos e blejnë atë që nuk e kanë të nevojshme dhe vetëm për rames të konsumit të ngritet presionit tek tregtarët që vërtet me kalimin e kohës të ulin çmimet, sepse sa më tepër do shpenzohet, ata do ta kenë komoditetin e ngritjes së çmimeve dhe kur e shohin një qeveri anemike në këtë drejtim për ta kontrolluar tregun, është një Eldorado që do të sjellë vetëm përfitime për ta, por jo në interes qytetarëve. Sa i përket rregullimit të tregut dhe asajna tazëm kemi 36 milion humbje të trustit, a ndikon edhe kjo në ekonominë kosovare? Definitivisht në Kosovë po neglizhohen problemet ekonomike, shumë më tepër në aktuale
temat politike dhe në qo se sot kemi dridhje në bankat ndryshme në Amerikë, kemi probleme në bankat kryesore në Gjermani, kemi në Zvicër dhe kemi paralajmërime për trazirat të tila bankare në Francë, besoj që është një simptom mjaftësues dhe paramendon në të njëjtën kohë Kosova është pa guvernator të bankës qendrore, falë politizimit apo tentativës për politizim, Kosova në trusin pensional është duke funksionuar pa bord dhe paramendoni vetëm në këtë muaj të marë si do të humbjet janë mëse 65 milion logaritet dhe tëra kjo nuk duhet ma të inveshet bordit menegjus, nuk duhet të inveshet askujt, fajtori është tek institucionet që kanë qenë të paralajmëruara që në vitin 2022 në mars, tri herë nga guvernatori bankës qendrore që duhet të përshvejtohet procesi i kompletim të bordit, kanë qenë të informuar edhe Ministri Financa edhe akter tjerë relevant edhe nga vetë Ardian Zali si menegjus i trusi pensional me katër shkresa zyrtare që të përshvejtohet këtë proces dhe sot për fat keq, përveç kësaj që kemi humbje apo atë kurje të kursimet të qytetarve, është e pamundur qoftë tërheqja, qoftë plasimi, qoftë bartja, qoftë realokimi dhe definitivisht kostoja është një aftë e madhe, mi po në mungesë të përgjegjësisë institucionale dhe individuale në Kosovë ndodhin gjëra të tilla dhe kjo është kostoja e tentativës për të politizuar çdo gjë. Do me thonë, po flasim për humbjet në trust, ndoshta është bërë gabim që nuk është lejuar tërheqja e trusit nga ana e qytetarve, duke marë parasysh këto miliona euro që po hupin çdo ditë nga trusi i Kosovës. Unë besoj se, ose kam mendu që do të ketë një qasje më serioze në këtë drejtim, se po ta kishim bordin menaxhues, në qoftë se e shohim një bank që kemi rrezik që do të humben, atëherë ke mundësi me vendim të bordit të alokohen apo të realokohen aty ku ka fitim. Mos mendoni çështje të tilla çdo ditë për cilë banka qendrore apo institucione të tjera, mi po definitivisht do të thotë mungesa e bordit ushtecimi më i madh. Prandaj duhet kuptohet që më herët e tham sa është e rëndësishme të ulet konsumi. Jemi një shtet importues, vitin 2022 ne kemi arrit rekord të importe në vlerë prej 5 miliardë 800 milion euro dhe paramendos sikur atyre 5 miliardë 800 milion euro të kishme ushtu edhe 700 milion euro eventualisht nga trusi pensional, cila kishme qenë shkalla inflacionit dhe kush kishme fitu këtu, kishme fitu bugjeti i shtetit, tregtarët, por ju qytetari dhe familjes kamnore. I përmendet bankat në Amerikë e në shtetet e tjera, për shembull ka pasur dy falimentime të bankave në Amerikë, në prag të falimentimit ndërkaq ishte edhe Swiss Credit, por që u shpëtua dhe më pas u ble nga banka tjetër UBS. Dhe në këtë krizë, nëse mund ta quajmë kështu krizë ekonomike bankare, a është e rrezikuar Kosova dhe sektori i saj bankar, për arsye se e preket këtë temë dhe shumë po më intereson ta di që sa jemi të rrezikuar. Në rreth parë duhet kuptohet që është vërtet çmenduri të thuhet që Kosova nuk rrezikohet në këtë drejtim, pas që jemi në epokën e digitalizimit dhe nuk ka distancë. E dyta fati më e madhe është viti 2021 dhe 2022 kanë qenë vitet vërtet ku banka qendrore ka pasur një monitorim dhe i ka kaluar të gjitha sfidat me një profesionalizëm të përkushtim dhe në këtë drejtim nuk ka leju çasje të mjeteve të kursyera në banka të rrezikshme apo në institucione të pa verifikuara. Në këtë drejtim besoj që duhet sigurisë, mirëpo unë nuk e kam rrezikun të ajo çka është duke ndodhur në Evropë, kam problem çka ndodh në Kosovë, sepse vërtet edhe 2-3 ditë do të jeni pa guvernator të bankës qendrore, të mbetet një institucion i kredibilitetit të tillë, edhe strategjik, edhe ekonomik, edhe të sigurive të ndryshme pa guvernator është diçka që mund të ndodhë vetëm në Kosovë, por dua të besoj që procedura do të përshpejtohen, do të kemi një votim sa më shpejt, sepse vërtet në kohë të krizave roli i bankës qendrore dhe i guvernatorit është në hierarkinë 3-4 apo 4-3-2-1. Po, ka qenë në pikë të randit të ditës në kuvendin e Kosovës zgjedhja e guvernatorit, por nuk ka ndodhur ende. Po, si e keni parë gjithë këtë proces, jo? A mi thanë të drejten, ka qenë koha kur është dashtë të zgjidhë guvernatorit, sepse dhe në aspektin ligjor është dashtë të bëtë një proces tjilë, mi po, si mbas informacione që kam, do thot paneli zgjedhor, ka qenë shumë atë për politikisht i frymzuar sa personalisht, dhe në fund të funit të kemi një guvernator të sukseshëm të kalibri, zotit Mehmeti, që në 5 vitet e funit ka udhëheqë bankën qendrore në përsëritat më të mëdha dhe ka marrë mirënjohje dhe kredibilitet, edhe
nga Komisioni Europian përmes raportit progresit, edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, po nga Banka Botërore, dhe të eliminohet në listën e 5 kandidatëve për të votuar, është një autogol që mund ta bëj vetëm një board menaxhues që është politizuar. Nëse ke shumicën në parlament, ke të drejtën ta futësh në listë dhe jo ta denigrosh në atë mënyrë, sepse është një njollë edhe për Kosovën, po edhe për ministrin e financave, edhe për kryeministin. Si është e mundur të mos e kaloj pragun një guvernator i Bankës Qendrore që ka atë rëndësi edhe ekonomike, edhe politike dhe strategjike dhe i cili 5 vitet e fund ka qenë aq i suksesshëm, don ta eliminosh. E ke alternative në parlament se e ke shumicën e votave, prandaj vërtet është bërë një gabim që vërtet do t'i kushtoj Kosovës, mirë po humbet kredibiliteti edhe në vëzhgues apo në monitorim në këtë procesi nga Këshilli Britanik. Por ky realiteti dhe dua të besoj që ata kanë që kanë përgjegjësi do ta zgjedhin në mënyrë më të duhur, por është dominantët, kemi një frymë demokratike dhe jo gjithmonë politika të jetë preferuese për zgjedhje, do thotë në pozita të tilla të larta. Në këtë studio komo parë kur keni qenë, keni thënë që nga pranvera pritet të kemi një rënje të inflacionit, mirë po muaj i shkurt na dha 10.5%, tash jemi në datën 23 mars, pritet të kemi rënje, apo do të vazhdoj trendi i rritjes së inflacionit në vend? Unë besoj që indikatorët janë shumë të qartë, ne veç kemi, do thotë, simptomat e para të rames inflacionit, mi pa jo që ka karakterizon këtë inflacion në Kosovë, krasuar me vendet e rajonit, është deri sa kemi ramit inflacionit me hapat të vogël, kemi rritje çmime që është paradoksale. Dhe në këtë drejtim besoj kjo rritje e çmimit të produkteve esenciale është paknasia dhe revolta më e madhe qytetarëve që gjithmonë po përdorin inflacionin si justifikim. Por besoj që duhet të kuptohet që në kohë të krizave lulzon tregtia spekulative dhe këtu duhet të gjendet mekanizmi si të ndalohet. Është e pamundur që sot ta kemi një kill, të themi speca, në 4 euro notë e nanë, është e pamundur që një kill e qeve të jetë 2 euro, kur shumë prej tyre mund të jenë të prodhuara në Kosovë. Dhe në fund të fundit, edhe kur kemi fjalën të energjia elektrike, po të kishim kapacitet tona prodhuese, ne do ta kishim sot maksimumi me 40 apo 60 euro një megawatt, po e them për hir të konsumatorve, për hir të qytetarëve që në ekzistojnë hidroelektranat të ndryshme në Selat janë 3, prodhojnë 7.3 megawatt energji elektrike dhe çmimi i fiksuar ka krizë, nuk ka krizë 74 cent, 74 euro për megawatt energji elektrike. Prandaj po e shihni sa është e rëndësishme ta kemi prodhimin e vendit ton, të jemi të orientuar në shfrytëzimin e kapaciteteve dhe resurseve që kemi dhe këto të jenë garantë dhe jo vetëm importi dhe politika sociale. Po a është dashur shteti të ndërhyjë sa më shpejt që mos të lënë bizneset dhe shitësit të bëjnë një ngritje enorme të çmimeve, ju e përmendët vetëm 1 kg të specave dhe çepëve, mirë po flasim edhe për produktet esenciale si që është milli, vaji, sheqeri, të cilat çdo ditë nëse hynë në të njëjtin market, e sheh që për nga 5 deri në 10 cent ato çmime kanë filluar të rriten. A e keni prekë një temë aftë interesante, mirë po si duket lidhja mes politikës dhe sektorit privat në sektorit caktuar është shumë i madh. Dhe dyta, para se të vinë në studio analizoa numrin inspektorëve të tregut nëpër komuna, para mendoni një komunë që ka 100.000 banorë ka 2 inspektorë të tregut dhe lin pyetja çka mund të kontrollohet, do thotë me 2 inspektor kur i ke 100 markete apo lokale të ndryshme. Prandaj duhet të vërtet të kemi më tej parazhrim, të kemi bashkëpunim qoftë mes administratës shtatimore, doganave dhe do thotë autoritet të konkurrencës, përndryshe këtë kostot të mos funksionimit të shtetit ligjor po e pagun qytetarit dhe imazhi i Kosovës. Ndoshta nuk jemi shumë këmbgulës që të shohim tek ngritja e çmimeve, duke u nisur në rregull, po pajtohemi që ka pak inspektor të tregut dhe kjo është një kërkesë që vjen nga të gjitha komunat e Kosovës, mirë po nisemi nga rasti i fundit kur po e shohim që është marrë me seriozitet zbatimi i ligjit kundër pirjes së duhanit në ambiente të mbyllura, është duke funksionuar ndoshta me një 2 ose 3 aksione ndaj bizneseve të caktuara, të cilat bëjnë ngritjen e çmimeve. Ndoshta edhe ata ishin friguar nga shteti dhe nuk e kishin ngritur këto çmime sapo që të merret del lajmi që do të kemi ngritje të energjisë elektrike në mënyrë automatike ngritën çmimet. Unë definitivisht besoj që po të ketë një gatishmëri dhe një vullnet dhe vërtet të mos ketë ndonjë lidhje të interesit mes politikës dhe biznesit, kish shumë me u vepru. E that shumë mirë, rasti i ligjit të duhanit dhe zbatimit tina është argumenti më mirë që vërtet vedia e bizneseve tonë është shumë e
popular si që mendohet, me një dialog dhe me një parti internet të mirë fill publiku-privat. Shumë probleme kishim e u zgjidh, mi po jemi këtu ku jemi dhe dua të besoj që Kosovën po ngulfat agenda politike. Është e vërtet, më kujtohet kur kam kry magistraturën e dytë, profesori jam ka kry doktoraturën e tretë, dhe fjalia e fundit ka qenë që në jetë më shumë ndodhin revolucione të papritura sa të pritura, si duket agenda politike dhe dialogu ka qenë i papritur, sepse gjithë e kemi ditë që do të jetë sfidë, edhe si duket e ka absorbu komplet energjinë dhe orientimet në ekonomi. Është një domë i madh sepse besoj që prioritetet tani tutje duhet të jetë zhvillimi ekonomik, fuqimi i sektorit privat, orientimi në prodhim, përmirësimi i margjit dhe mund vjen keq po të më pyetni ti numëroj 5 investorë të huaj në Kosovë e kam shumë të vështirë t'i gjej. Zoti Gojaliu, knatësi që t'kemi gjithmonë në studion e Info Plusit. Faleminderit edhe sot si zakonisht. Knatësia ishte ime, faleminderit. Do të vazhdojmë me lajmet të tjera të ditës. Të nderuar shikues, presidenti Avjosa Osmani ka marrë pjesë në përmbylljen e ushtrimit ndërkombëtar të FSK-s për kërkim shpëtim. Osmani tha se gjatë këtij ushtrimi janë treguar aftësi të jashtëzakonshme dhe se pjesëtarët e FSK-s për kërkim shpëtim janë të gatshëm të marrin pjesë në operacionet e jashtë vendit. Ajo përmendi edhe misionin e FSK-s pas tërmetit shkatrues në Turqi, ndërsa ministri i Mbrojtjes Armand Mejaj tha se Kosova po bëhet eksportuese e sigurisë. Me fillimin e muajit Ramazanit, liderët institucionali kanë uruar besimtarët islam. Kryetari i kuvendit Glauko Njuca në hapjet të seancës uroj që besimtarve musliman në këtë muaj të bekuar Zotit u apranoj lutjet. Ndërsa Kryeministri Albin Kurti i uroj atyre agjerim të let e të pranuar. Për mes logaris në Facebook edhe ambasada e shteteve të bashkuara të Amerikës në Kosovë i ka uruar të gjithë besimtarët për muajin e shenjtë Ramazanit, ndërkaq ambasada Sada e Gjermanisë në Kosovë u ka uruar të gjithë besimtarve agjerim të lumtur dhe të qetë. Besimtarët muslimanë në të gjithë botën janë bërë gati për muajin e shenjtë Ramazanit, përfshirë palestinezët, të cilët u përgatitën për këtë muaj në Xhamin Al-Aqsa. Në vitet e mëparshme, Ramazani ka parë përleshje të dhunshme midis policisë izraelite dhe palestinezve, veçanërisht rreth kompleksit të Xhamis Al-Aqsa, vendi i tretë më i shenjtë i Islamit, i nderuar si mali i tempullit nga hebrejt. Ramazani përkon këtë vit me pashkët e judaizmit dhe pashkët e krishterë. Bregu perëndimor i pushtuar nga Izraeli ka parë një rritje të konfrontimeve në muajt e fundit me bastisje pothuajse ditore ushtarake izraelite dhe përshkallëzim të dhunës mes një vale sulmesh nga palestinezët. Familja mbretërore Hashemite ka kujdestarinë e vendeve të shenjta muslimane dhe të krishtera në pjesën lindore të qytetit, një zonë që ishte e kontrolluar nga forcat jordaneze nga vitin 1949 deri në vitin 1967. Ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë magazin, unë juftoj që edhe më tutje të vazhdoni të shoqëroni me programet tona në vazhdim bashkë, do shihemi nesër, miru pafshim.